Veriut nuk duhet të jepet autonomi, as nuk duhet të jetë pjesë e diskutimit politik, sepse Kosova është ndërtuar si shtet multietnik, dhe shtet në cilin minoritetet kanë të drejta të rezervuara dhe të drejta të mbrojtura dhe të garantuara me kushtetut, dhe për shkak edhe të ndërtimit të shtetëror, Serbia e ka mundësinë dhe e ka një autonomi të gjerë të organizimit të jetës së tyre, për te i karakterit politikës e organizimit institucional, pra institucioneve të tjera në fushën e kulturës, edukimit, arsimimit e tjere tjere, dhe mbështetjes ekonomike dhe sociale nga Serbia, andaj në këtë rast nuk është e nevojshme dhe nuk do duhet të ishte asnjë alternativ autonomia. Sa i përket asocionit, mendoj që kjo është një obligim ndërkombëtar i Kosovës, i cili nuk do duhet nënshkruaj, mirë po tash ajo që ka ndodhur, ka ndodhur, ne duhet flasëm si ta rregullojmë, jo si ka gabu, mirë po fatmirësisht me vendimin e gjykatës kushtetuese, i jepet hapësira për një rishikim plot të gjitha parimeve të themelimit të një asociacioni tillë. Problematika është që serbët e din dhe qeveria serbe e din që çdo asociacion që nuk do t'i ketë ato parime dhe mbi bazën e saj ato të drejta nuk ja vlen barra qiran, sepse mbi bazën e saj ligji për asociacimin, lirinë e themelimit të organizatave, dhe më thënë asociacimin, jep mundësi të organizimit lirë dhe shumë letë të regjistruar të organizatave jo qeveritare, cilat mund të kryejnë rolin asociacionit si një organizat jo qeveritare dhe të marrin fonde nga Serbia, të organizojnë jetën ekonomike, jetën arsimore, jetën kulturore, etj. Pra në këtë rast, ata i kanë premtu sërbëve që kjo asociacion do të ketë karakter autonom. Dhe këto parime dhe të drejta që ndërtohen mbi ato parime, do të përbëjnë autonomi të gjërë, dhe prandaj edhe premtimi vuqiqin dhe i tyre ka qeni tilë. Në këtë rast, Kosova në asnjë mënyrë nuk duhet pranoj atë asociacion i cili edhe po ta pranoj me gjithë presionin e fuqive ndërkombëtare nuk mund do të mund zbatohet, sepse do të bie në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese, rrjedhimisht me kushtetutën e Republikës. Ne kushtetutën nuk mund ta ndryshojmë sepse nuk ekziston vullneti politik. As i politikanëve dhe as i popullit që të bëhet një ndryshim i tillë për vendosur një kancer politik brenda Kosovës. Një shtet paralel brenda shtetit, ose një entitet juridik dhe politik i cili mund të merë karakteri apo premisa shtetërore me kalimin e kohës. Ashtu që në këtë rast, asociacioni i riformuluar edhe me parime dhe me të drejta, që naturisht do të zhveshet shumë nga ato kompetenca të parashikuar në bazë të atyre parimeve, do të ishte i panuar, dhe pa dyshim edhe njëherë të rishikohet nga gjykata kushtetuese, dhe një kosisht jetë edhe kundërvlerë për fundimtare një marrëveshje gjithë përfshise, ku në qendër ose në synimin për fundimtar do të ketë edhe njohjen e Republikës Kosovës, që si dy shtete të pavarura bashkarisht vazhdojnë në mënyrë të një trajqme rrugën drejt integrimit në bashkimin Europian, sepse mendoj që procesi Berlinës është vetëmja alternative për bashkët e shteteve Balkanit dhe çdo alternativ tjetër është destruktive dhe njëkohësisht është sabotuese e procesit të Berlinit.